Blu e vlorës kanë identifikuar dhe shpalur në kërkim një shtetas me tre identitete për në gjarin e të premtës në stëmbrëmje pasi u qëllua të pakten 5 herë nda i efektiveve të policis, për katësisht Angelo Breshani, polis patrullo në vlorë dhe Nako Mehmetaj, polis kufitar në Sarand, 37 vjeqarit Diego Hagjiraj, alias Teki Hagjiraj, alias Diego Hanaj, ka qëlluar në drejtim të makinës në të cilin po u tonin dy policet, ndërsa është gjetur pak metra nga vendi në gjarës makina tip Volkswagen autorit i cilje ka braktisur në lagjën partizani, për të larguar në drejtim të paditur. Burime i thanë syri televizion se shkak për njarën dysho të jetë një parakalim nga ana e punojnë zve të policisë, që ishin civil dhe në makinë private, teksa po kthe eshin nga palestra. Para prakisht dysho të autori, një personaj i skeduar nga policia ka dyshuar se po i bëhet atentat. Blut e vlorës nuk përja shtonë mundësin që efektive të kenë ekspozuar armën në shërbimit, par mund të kenë trembur mburha gjirajnë. Dyshimet shtohen për shkak se makina në të cilën po udhthonin dy policët jashtë orarit të punës si ishte një tip Audi me xama të zinh dhe më një herë sa po kanë ndodhur ngjarja, efektivet i kanë hequr targën. Motivet janë të paqarta, teksa zyri televizion mson se policët kanë dëshmuar se e bën një veprim të tillë pas ngjarjes sepse nuk donin të ekspozoheshin dhe identifikuoheshin ndaj kalimtarëve. Si pas Breshani dhe Mehmetajt, unë djenë në pozitë të vështirë për shkak të funksioni që kishin dhe pritën bëritje në kolegëve të tyre. Në jetimet të vequara është përfshirë dhe drejtoria rajonale Agencisë Mbikqyres Policore, për të zbuluar nëse ka patur ndonjë shkelje nga ana e policëve gjatë ushtrimit të detyrës, por edhe sa i përket veprimeve të mbrojmjes së kaluar. Por teksa policia ka shpallur në kërkim autori i krimit me tre identitete rezulton të jetë diskeduar. Më 5 janar të këtij viti, kur sapo ishte kthyer nga Holanda, Diego Haxhira i prej një atentati në lagjen pavarsia të qytetit Bregdetar, ndërsa arriti të shpëtonte me një plakë të lehtë në dorë. Ai rezulton me precedent të mëparshëm penal në fushën e narkotikave, ndërkohë që në vitin 2013 -20 ra në pranga për 600 kg kanabis sativa, vepër e kryrë në bashkëpunime bërë gati për të trafikuar në rrugë toksore drejt i Edhe për para operacionit të koduar skela një, 10 vite më par, ha gjira e rezultonis këduar për të njëjtën vepër penale.